Një ditë përpara seancës parlamentare, Lulzim Basha mbylli deputetët e rinj dhe u tha se opozita e tij do të përqendrohet në tre objektiva kryesor, duke nisur nga reformimi vet Partisë Demokratike dhe më pas i Shqipërisë. Na takon ne, Partisë Demokratike dhe deputetëve të saj, që të bëmi pengesë që vendi mos rrëshqasë në kaosin e autokracisë dhe kriminalitetit. Droga, krimi, korrupsioni, po e vdesin dal nga dal çdo mundësi për zhvillim në Shqipëri dhe po izolojnë vendin. Na takon ne ta ndryshojmë politikën dhe t'i ofrojmë shqiptarëve alternativën e lirisë dhe demokracisë. Ne do të reformojmë dhe do të modernizojmë Partinë Demokratike, e cila do t'i parapri reformimit të gjithë sistemit politik në vend, duke filluar nga sistemi zgjedhor. Na takon ne që t'jemi jo vetëm alternativë politike, por edhe alternativa morale. Basha tha prerë se nuk do të ketë në asnjë rast bashkëqeveriste me Partinë Socialiste gjatë këtij katërvjeçari. Ne jemi opozita dhe do të bëjmë opozitën deri kur shqiptarët vendosin të na besojnë me votë drejtimin e vendit. Nuk mund të ketë e nuk do të ketë asnjë ndarje pushteti dhe asnjë lloj përfshirje të Partisë Demokratike në qeverisje në asnjë rrethan dhe në asnjë rast. Në mbledhje demokratët zgjodhën Edmond Spahun kryetar të grupit parlamentar, ndërsa Edi Palokën vendosën ta propozojnë për nën kryetar të parlamentit, duke bërë një rotacion mes këtyre deputetëve. Demokratët zgjodhën Grida Dumën si zëdhënëse të grupit parlamentar dhe Ervin Saljanin si sekretar të grupit. Për tre komisione që i takojnë opozitës, deputetët demokratë do të propozojnë si kryetar të Komisionit të Integrimit Genc Pollon, si kryetar të Komisionit të Shëndetësisë deputetin e ri Bars Pahia, ndërsa si kryetar të Komisionit të Medias deputetin Albana Vokshi. Për komisionet që Partia Demokratike do të ketë nën kryetarin, u propozuan Jorida Tabaku te Komisioni Ekonomisë, Florion Mima te Komisioni Veprimtarive Prodhuese, Flamur Noka te Komisioni Sigurisë, Tritan Sheu te Komisioni Jashtëm dhe Eduard Alimi te Komisioni Ligjeve. Në seancën parlamentare, deputetët demokratë do të votojnë kundër kandidaturës së Gramoz Ruçit si kryetar të kuvendit dhe më pas do t'i bashkohen protestës së të përndjekurve politik jashtë godinës së kuvendit të Shqipërisë. Të shtunën në orën 9:45, demokratët do të mbledhen sërish në selinë e Partisë Demokratike dhe më pas do të shkojnë në parlament.